Shikues të radio televizionit të UTA, ju themi mirë mbrëmën nga emisioni i Ramazanit. Takohemi sërish së bashku për të vijuar me ligjëratën e mbrëmjes së sotme. Me neve sonte në studio është kryeimami i Bashkësisë Islame të Republikës së Kosovës, Vedat Efendi Sahiti. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni sonte pjesë e emisionit të Ramazanit. Përshëndetje, ju faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe juve dhe mirë se vini edhe një herë në ulqen. Mirë se u gjejmë, ju faleminderit edhe për ftesën dhe për mikpritjen tuaj të ngrohtë vëllazërore. Faleminderit edhe juve. Sonte është një natë e veçantë, e dim që edhe në bashkëpunim me Bashkësinë Islame të Ulqinit dhe Bashkësia e Islame e Kosovës, ju sonte edhe bët ashtu si çdo vit tjetër organizuat edhe një iftar në nderë të bashkëpunimit të Bashkësisë Islame. Si ndjeheni dhe si shkoi? Ne tradicionalisht tani më kemi filluar të ashtrojmë një iftar Bashkësisë Islame të Kosovës në respekt të përkushtimit dhe angazhimit të mezhlisit të Bashkësisë Islame këtu në Ulqin dhe në respekt të bashkëpunimit që kemi me Bashkësinë Islame të Mali Dizi në përgjithësi. Mirë po edhe në si një mirënjohje për punën dhe angazhimin dhe kontributin e gjithë imamëve shqiptarë që shërbejnë për xhami për të predikuar fenë tonë të pastër dhe për të predikuar dhe mësimet e Resulullahi sallallahu alaihi wasallam në respekt të tyre dhe në respekt të angazhimit të tyre të pashoq, shtrojmë këtë iftar vllazërie dhe iftar është ajo që na bashkon, Ramazani është ajo që na bashkon dhe Bashkësia Islame e Kosovës edhe këtë vit ka arritur që atë premtim që e kemi vend dikur të realizojmë dhe të bëjmë këtë iftar tradicional dhe bashkë me mezhlisin, gjithsesi me kryeimamin Ali Efendi Bardhin, me organizimin e tyre kanë qenë prezent shumica absolute imamëve të Ulqinit dhe të anës Malit dhe të krajes e kështu me radhë. Kanë qenë prezent në këtë iftar dhe ne falenderojmë edhe organizatorin, gjithsesi mezhlisin e Ulqinit për këtë organizim jashtëzakonisht të mirë të ngrohtë vëllazërorë dhe për mikpritjen e tyre vëllazërorë që vërtet besoj se ky iftar akoma më shumë na ofron, akoma më shumë fuqizon ato marrëdhëniet tona dhe relacionet tona që kemi vëllazërore ndërmes dy institucioneve fetare siç është Ferat Bashkësia Islame e Kosovës dhe Bashkësia Islame e Malit të Zi. Bashkësia Islame e Kosovës, sikur e dini, edhe në numër i madh i imamëve të Ulqinit dhe të Malit të Zi, të cilët kanë përfunduar edhe medresen Alauddin në Prishtinë, pastaj kanë vazhduar edhe studimet e tyre në fakultetin ton Islam, shkencave islame në Prishtinë. Do thotë kemi një lidhje shumë të veçantë dhe specifike me Ulqinin dhe me shqiptarët në Mali të Zi, edhe për faktin se shumica absolute e imamëve që shërbejnë në këto xhami dhe në institucionet fetare në Mali të Zi në përgjithësi, qoftë në medrese apo edhe në për mezhdise, janë në kuadër që kanë përfunduar studimet në Prishtinë apo edhe në fakultetin e studimeve islame. Prandaj edhe në mirënjohje të punës së tyre dhe në respekt të përkushtimit të tyre që kanë vazhduar misionin e tyre ashtu si të bartin këtë mision edhe te breza të tjerë, pikërisht pra është ky iftar mirënjohje për dhe falënderimi për punën që po bëjnë ata në xhamin tonë. Jemi në netët e fundit, mund të them tashmë, të muajit të madhërisëm të Ramazanit. Si shkoi në Kosovë dhe sa është duke u përcjellur kë muaj me adhurime dhe... Muaj Ramazani, sikur edhe gjithandej, sjell një atmosferë të veçantë. Të gjithë besimtarët e veçanti edhe të ne në Kosovë, po besoj edhe në përtrojë tona etnike shqiptare, ka sjell një atmosferë dhe një ambient më të ngrohtë vlazëror, një ambient më të ngrohtë dhe më të afërt familjar nga që ky muaj është muaj që më shumë të na ofron nga njëri tjetrin. Në këtë muaj besimtarët dhe ne vizitohemi dhe ftojmë njëri tjetrin në iftare, në takime, në suhure më shumë se kurdoherë gjatë vitit. Marr parasysh edhe dinamikën e jetës, edhe përgjegjësitë dhe detyrimet dhe obligimet që ka jeta, sidomos jeta bashkëkohore, ndjejmë nevojën që ne të takohemi më shumë, të rrimë njëri tjetrin më shumë. Prandaj edhe vjen ky muaj i bekuar me plot mirësi dhe begati, në veçanti begatia dhe mirësia e tij më e madhe është që na ofron nga njëri tjetrin. Na bashkon në rreth sofës iftarit për të parë njëri tjetrin, për të diskutuar me njëri tjetrin, për të shprehur edhe dashurinë ndaj njëri tjetrit dhe madhën që kemi për njëri tjetrin, dhe të njëjtën kohë për të plotësuar ato nevoja që vërtet ne kemi
me duke qëndruar me njëri tjetrin, duke parë në sy njëri tjetrin, qoftë si familjar, qoftë si shokë, si miq, ka që vërtet dinamika jetës na ka bërë që ne të largohemi. Po edhe këtë vit Ramazani edhe në Kosovë, po besoj që kjo ka reflektuar edhe në trojet tona, që është një atmosferë festive mund të quaj ashtu, edhe është kthyer një kulturë e respektit të Ramazanit, edhe ata që agjerojnë, mirë po edhe të ata që nuk agjerojnë, kanë një respekt jashtëzakonisht të madhë, gjithë që të regon për vedin e lartë të tyre qytetare dhe edhe në respektim të fesë dhe besimit të gjithve që kjo neve në veqon edhe si popu. Kjo është për të vlerësuar dhe njëtë në kohë, në bënë që neve tjene më të ndjeshëm edhe më solidar, i muaj, krasë muaj dhe tjerë, dhe në bënë më të ndjeshëm për nevojat e tjerëve që kam për ne, për nevojat dhe ndihmën që ne duhet japëm të tjerëve. Në bënë më bujarë dhe më solidarë nga që këto virtyte janë virtyte të popullë tonë që e kanë bajt gjallë shpirtin bujarë dhe solidarë të popullë tonë, nga që gjatë historisë ne kemi kaluar në përfaza shumë të vështira, mirë po kjo shpirt solidarë dhe bujarë nga ka bërë neve që sot nga vënjeme dhe sot të jemi më mirë se në kaluar. Cilat janë ato aktivitete që ndoshta Bashkësia Islame e Kosovës i ndërmerë gjatë vitit, apo sërish edhe gjatë muajit të madhërisëm të Ramazanit? Ne fillimisht kemi një ekip të Ramazanit cili përbët nga profesorë dhe ligjerues nga Kryesia e Bashkësisë Islame, nga Fakulteti i Studimeve Islame dhe medreset tona, një ekip i gjerë pedagogush e ligjeruesish që dalin në teren për të mbajtë ligjerata, për të mbajtë derse e këshilla islame në përgjami, për të vizituar edhe terenë dhe për të parë nga afër nevojat e besimtarve dhe për të përçuar mesajin e Ramazanit dhe për të predikuar fjallën e të madhët Zotë dhe të pejgamberet a.s. Përveç kësityre aktiviteteve, organizojmë disa seminare, ligjerata, tribuna. Së fund me kemi filluar edhe me ingjizimin e shumë emisioneve dhe programeve që ato plasohen edhe në rjetët tona zyrtare të Bashkësisë Islame të Kosovës, qoftë në YouTube, në Facebook, apo edhe në rjetët tjera sociale. Përveç kësaj, krahas kësaj, ne para Ramazanit, do thotë, ne marëm një aksion që njihet tani më është tradicional aksion i sofra e Ramazanit, dhe kemi ndihmuar deri më tani gjatë këtij muaji mubarek, mbi 30.000 familje me pakushtimore, me zeqat, me ndihma të ndryshme, në mënyrë që sofra tyre Ramazanit mos të jetë mangut dhe t'i ofrojnë ndihmën tonë dhe mbështetjen tonë morale dhe materiale për gjithë ata vëllezër e motra që vërtet kanë nevojë për ndihmën tonë, marë parasysh edhe probleme sociale dhe ekonomike që dhe për cilat kalon vendi ynë dhe pikrisht nisën nga kjo, një mobilizim jashtëzakonisht i madh i Bashkisë Islame, institucionet të saj, në veçanti shoqatës tonë të mirënjohur tani më në Kosovë, shoqatës Bereqeti. Ne kemi ndihmuar shtresa të ndryshme që vërtet kanë nevojë për ndihmën tonë. Ky aksion është aksion popullor, mund ta quaj ashtu, dhe vërtet deri tani ka dhënë rezultate jashtëzakonisht të mëdha në çdo cep të Kosovës, në çdo fshat, qoftë edhe zonat, edhe në zonat më të thella të vendit kemi arritur që të ndihmojmë dhe të përkrahim, dhe vërtet emanetin e gjithë atyre donatorëve dhe bomirësve që kanë mbështetur këtë aksion ta çojmë në vend dhe t'i japëm një buzëqeshje edhe atyre familjeve që vërtet kanë nevojë për mbështetje dhe për krahjen. Patjetër, cila është ndoshta, dim që shumë pak ditë na ndajnë nga Bajrami, si duhen të sillen edhe këta besimtarë që bën adhurim dhe agjëruan gjatë gjithë muajit të Ramazanit, çfarë duhet të marrin me vete që të dalin të pastër ndoshta në Bajram dhe gjatë gjithë muajve tjerë që na përcjell? Ramazani është një mundësi e artë për besimtarin në rend të parë për të reflektuar dhe për të medituar mbi kuptimet e agjërimit, mbi kuptimet e mirësive që sjell ky muaj. Besimtari duhet të pastrojë vetveten e tij dhe zemrën e tij në rend të parë, duke marrë nga mëshira të madhe të Zotit dhe duke bërë të përshpirtshme dhe duke përjetuar këtë cilësi të madhe të Zotit në vetveten e tij, dhe prandaj edhe kërkohet që të jetë solidar pikrisht nga ajo mëshira të madhe të Zotit. Po të njëjtën kohë duhet të jetë edhe falës, nga që ne gjatë gjithë kohës kërkojmë faljen e të madhe të Zotit dhe atë e kemi për qëllim, nga që falja e tij është
falja më e madhe që mund të realizohet, mirë po të njëjtën kohë duhet edhe ne të marrim nga kjo cilësi dhe ta bëjmë cilësi tonën, ose ta përjetojmë si cilësi dhe ta kultivojmë në vetë vetën tonë virtytin e faljes. Nëse dëshirojmë mëshirën e të madhe Zotë, edhe ne të mëshirojmë, nëse kërkojmë falen e të madhe Zotë, pa dyshim se edhe ne duhet të jemi ata që falim, dhe kështu në varësi të mëshirës që ne bëjmë, se sa jemi ne të mëshirëshëm, dhe në varësi të fuqisë së faljes që kemi ne, po atë që mund të marrim edhe nga mëshira të madhe Zotë dhe nga falja të madhe Zotë. Mënyrë që të dalim pastaj të shpëtuar e të pastruar nga ky muaj, që Bajramit na pret të gëzuar, të buzëqeshur dhe komod me njëri tjetrin, duke komunikuar me njëri tjetrin, duke zgjatur dorën e bashkëpunimit dhe duke zgjatur dorën e faljes edhe pajtimit me njëri tjetrin, nga që jemi njerëz dhe nuk jemi të pagabuar. Edhe mund të gabojmë, edhe mund të bëjmë ndonjë mëkat ose ndonjë shkelje, mirëpo duhet të gjejmë forcën e faljes dhe forcën e mëshirës që të mëshirojmë të tjerët dhe të falim, që në Bajram të festojmë pa asnjë ngarkesë dhe pa asnjë stres mund të quaj ashtu. Prandaj besimtari duhet merr nga këto mirësi të Ramazanit dhe t'i përvetësoj ato, t'i kultivoj në vetveten e tij dhe pastaj që ato, që këto vlera të reflektojnë në sjelljen tonë, në edukatën tonë dhe në veprat dhe fjalët dhe punën tonë. E dim që Bajramin të gjitha presin me shumë kënaqësi. Çfarë duhet të bëjnë ata ndoshta që për ato familje që janë në mendim, që duhet që janë në nevojë, cilat janë ndoshta ato vepra që një besimtar të ndjej veten të plotësuar që mund të bëjë? Bajrami vjen me të dy bajramet që i kemi të lidhura fetare, janë të lidhura fort me dy obligime fetare që ne i kryem, që janë edhe kushtet e Islamit. Njëri bajram, do thot bajrami, i fitër bajramit vjen pas përfundimit të agjerimit muajt Ramazan, do thot pas përfundimit dhe kryrje se një nga kushtet e Islamit, që është agjerimi i muajt Ramazan, dërsa bajrami tjetër i kurban bajramit është vjen pas përfundimit të haqit, i cili në vetë vete po ashtë është edhe një nga 5 kushtet e fest tonë të pastër. Prandaj edhe me përfundimin e tyre, besimtarit, Zotës si hariq të përfundimit të tyre dy obligimeve, ka bërë që këto t'jen festa, edhe në këto festa besimtarit duhet jetë shumë i vëmendshëm edhe duhet jetë i hareshëm edhe i gëzushëm, që Zotja ka mësuar ati t'i krye këto dy obligime dhe të njëtën kohë më pas të festoj, dhe mirë po asë njëherë mos të haroj se vërtet ndjen një obligim krahas shtresave, që vërtet shtresave të varfra që kanë nevoj për përkrahin dhe mbështetjen tonë. Sidomos edhe në muajin Ramazan është e lidhur edhe çështja e vitrit, apo sadakas së vitrit, e cila është pastrim i agjërimit tonë, nga që gjatë muajit Ramazan ne edhe mund të flasim ose të përgojojmë ose të bëjmë ndonjë mëkat ose lëshim të vogël. Prandaj edhe kjo shpagesa e kësaj agjërimit tonë lidhet gjithashtu me të varfrit dhe me ata që vërtet kanë nevojë për ndihmën dhe mbështetjen tonë. Dhe Zoti e ka bërë vajib, do thotë është në fenë tonë është e obliguar që se cili prej nesh të paguaj nga pasuria ti, të paguaj vitrat, në që të pastroj edhe agjerimin, mirë për njëtën ko, ajo ndihmë edhe ajo pages që bëhet me të pasurohet sofra e ati të varfrit dhe mbështetit materialisht dhe përkat materialisht për nevojët e ti të përgjithshme. Ne ju falenderojmë që ishit pjesë e misionit të Ramazanit dhe faleminderit që ishit edhe në qytetin e bukur të Ulqinit dhe shpresojmë që përsëri të takohemi dhe të kemi intervista të ndryshme. Ju faleminderit për ftesën, është privilegj dhe kënaqësi e madhe që të jemi sonte në këtë natë të bekuar të Ramazanit këtu në Ulqin, bashkë me vëllezërit dhe motrat tona dhe përsjell dhe selamet e gjithë vëllezërve nga Kosova, nga që Kosova ka një respekt dhe ka një vlerësim jashtëzakonisht të madh për Ulqinin, për ulqinasit dhe për shqiptarët e Malit të Zi, për kushtimin e tyre dhe sakrificën e tyre që gjithmonë kanë qenë gatshëm të japin edhe në kohët më të vështira që kanë dëshmuar dhe më përkrahin që ka dhënë Kosovës në ditët më të vështira. Faleminderit edhe një herë. Ju faleminderit juve. Shikues të Radio Televizionit Teuta, ne erdhëm edhe drejt përfundimit të këtij emisioni të mbrëmjes së sotme. Faleminderit edhe një herë që ishit me ne dhe ju urojmë natën e mirë. Thank you.